Zotë të grasni që jeni krye parlamentari i parë i shtetit të pavarur të Kosovës, a mund na tërheqni një paralele nga atëherë deri në këtë 10 vjetor të pavarësisë së Kosovës? Shpallja e Kosovës, shteti i pavarësër, është një ngjarje e madhe. Është një ngjarje e madhe për kombin, është një festë e madhe që duhet ta kuptojmë në tërsinë e saj, pa marrë parasysh se ndoshta qytetarëve të saj, por dhe shumë të tjerëve nuk ja u përmbush ato dëshira, mi që ka të e Kosova është shtetë dhe kjo është kryesore, arritja ma më dhe është kjo. Tash gjatë këtyre viteve, a i ka përmbush shteti Kosovës pritjet e njerëzve që kanë kontribuar për atë ditë, a i përmbush gjitha kërkesat dhe nevojat që i kanë qytetarët e Kosovës, sigurisht që nuk është, po unë konsideroj që e rëndësishme është që Kosova është i pavarur, i ka institucionet e veta shtetërore që si ka pas asnjëherë, ka njohje ndërkombëtare 114-15, dhe kjo mendoj që është një fitore e madhe, me të njohë si shtetë pavarur, 115 vende antare të mëzotës Kombët Bashkume nuk është pak, kur dihen edhe disa bëngesa politike që vinë nga unë të ndryshme, është një fitore e madhe. Antarësime një disa, jo një gjitha, organizatën ndërkombëtare, është edhe kjo, si Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Botërore, Banka Evropiane për zhvillim, gjitha këtu janë të arritura të mëdha, është njohur si shtetë ka institucioni përfaqësues i Bashkimit Evropian, Parlamenti i Kosovë, i Evropës, mendoj që gjitha këtu janë të arritura të mëdha. Por, a kemi arritur të ndërtuim shtetin e së drejtës, i cili krijon dhe zbaton ligjet të së drejtës? Kjo lënë për të dëshiruar shumë, a ka pas mundësi Kosova tjetë më e zhvilluar për mërënda? A ka pas mundësi Kosova të ketë një rrugë më të sigurt të integrimeve evropiane? Unë mendoj që po, dhe nëse nuk i ka këtu, që i thash, edhe të tjerat, pëngesat janë përshkak se një qeverisit, ose nuk, vende nuk është qeverisit duhet. Nuk është qeverisur me ligje, se dhe mos ligjet janë të mira që janë miratuar. Unë s'kam problem me ligje që i ka miratuar Kosova, problemi është të zbatushmeria e ligjeve. Dhe Kosova duhet të banë këtë rrugë të domosdoshme të zbatimit e ligjet, të funksionimit të sistemi drejtësisë. Një gjë që mendoj që është e dhimbshme në krahasim me atë atmosferën që ka ekzistuar edhe para 10 viteve, edhe 2-3 vitet e pasoj, mendoj që është zbehur pak, është zbehur për shkak se qytetarët e Kosovës nuk po e shohin perspektivën e tyre në Kosovë, po e shohin perspektivën e tyre jashtë Kosovës, për mua, në këtë 10 vjetor të pavarësisë, ndoshta, edhe pandoshta, çështja më e dhimbshme është pse nuk e kemi krijuar perspektiven për qytetarët e Kosovës e mënyrë të veçantë pa dhënë për rinin e Kosovës. Kur e përmendët zhgënjimin qytetar që shumica e qytetarëve po migrojnë në vendet e huaja, mendoni që arsyeja kryesore është mos liberalizimi i vizave dhe çështja e mos zgjidhjes së problemit sa i përket ratifikimit të demarkacionit me Malin e Zi? Ky problem nuk është realisht vetëm i politikës dhe vetëm i Kosovës. Për këtë problem mendoj që kanë kontribuar edhe vendet e Bashkimit Evropian, sidomos ato që nuk i ka njohur Kosovën, dhe por edhe këto që e ka njohur, nuk e kanë krijuar një konsenzus për rrugtimin e Kosovës, se demarkacioni si problem nuk është dashtë jetë. Do të thotë, ma tepër është një problem politik që ekziston mërënda për mërënda Bashkimit Evropian, se konsideroj që kjo është e padrejtë, se me Bashkimin Evropian ka plot shtete
që nuk e kanë të rregulluar çështën e demarkacionit. Po tash është një kusht, edhe për mua është kusht i padrejt, por është një kusht. Megjithatë, ne konsiderojmë, jemi duke bërë përpjekje, edhe bile dhe sinis, me kemon një iniciativë, që para se ligji për demarkim, për ratifikime e demarkime të shkone në kofe, të bisedojmë me molin e zi dhe të shikojmë ku janë bërë gabimet. Ne do thotë jemi të hapur që të formojmë një komision, ne dhe moli i zi, letë jenë edhe përfaqësues nga Bashkimi Evropian edhe nga bota e perëndimit, ne nuk kemi asnjë problem, dhe të rishikohet. Dhe pas rishikimit, vërtet të votohet në kuvend. Do shta gabimi është bërë në mandatën e kaluar, që është sërgjot shumë kjo qështje, është dorë në mandatën e kaluar qeveria që ka posë numrat, me e qu në kuvend, nëse kuvend i thëtë jo, atëherë me fillu procedura tjera, dhe të ko mundësi të tjera të rishikimit të kësaj. Do shta pas vizitës djeshme të kryeministrit të malit të zi, dhe kontaktiv që janë kanë, ne po shpesojmë që do të bëhet korrigjimi dhe pastaj votimi të ndodhë në kuvend. Me qenë se, tani të vinë përsëri zëra nga Bashkimi Evropian që nuk është vetëm demarkacioni problem për mos liberalizimin e vizave, është problem edhe mos fundimi ligjit, do të mos liftimi i krimit dhe korrupcionit ekonomik. Një tim tjetër e cila të rruqi vëmendjen e opinionit vendor, po ashtu edhe ati ndërkomtar dhe pati kritika ta është prandaj politikanëve kosovarë, është të qështja gjukatës speciale dhe shfuqizimi, iniciativa për shfuqizimin e ligjet sa i përket kësaj gjukate, cili është vlerësimi juaj për këtë dhe a mendoni që Kosova një farë mënyre ka rrezikuar partneritetin me ndërkomtarët. Gjukata speciale, krimi saj ka qenë i padrejt, se është bërë me bazën e një raporti, që ka bërë një parlamentar, senator i Këshillit të Evropës, dhe ka qenë kryesisht një raport i bërë mbi dëshmi të marra nga Serbia dhe nga armiqtë e Kosovës, dhe në fakt ka pas një akuzë tepër të rënd që në asnjë mënyrë as ka ndodhur, as ka mujtë të argumentohet, si që ka qenë trafikimi i organeve. Dhe të gjëja më mërshme që ka egzistuar në atë raport dhe mbi bazën e të cilit është bërë gjykata speciale ka qenë trafikimi i organeve që jam i bindur që kohën për cilin përshkruan nuk ka ndodhur. Nëse dikush ka bërë trafikim të organeve në atë kohë, ajo ka veç një adresë. Adresa ka qenë Serbia dhe askush tjetër. Po, me gjitha te, këtë një mënyrës një tjetër, e tha dhe prokurori që ishte ngarkuar për të, e tha që nuk ka dëshmi. Do të thotë, po, ka probleme tjera. Unë kam qenë kondër. Do të thotë, në gjitha bisedimin, në gjitha takimin, gjatë gjithë viteve kam qenë kondër. Tëri se janë zhvëtuar në kuvendin e Kosovës. Pas e janë zhvëtuar në kuvendin e Kosovës, ose unë nuk kam qenë dakord me mënyrën si që është dashtë të shfuqizohet kjo gjykatë, ju për tjetër, ju pëse se ka merituar, po realisht nuk është bërë këtë transparente dhe nuk është dashtë të krijojnë probleme tjera politike për të penguar vetën tonë. Ne e pomë që vërtet reagimin ndërkombëtarëve nda ESO për pjekje që e madhë dhe ndoshta vetë akteret që e bën këtë përpjekje, të hjekja atyre të regon se domi ishte i madhë, po unë me gjitha te, kam besimin që këtë tentim, jo realizim, nuk i damton rënd raportet e Kosovës me ndërkombëtarët, se jo gjithë qytetarët e Kosovës dhe gjithë politika në Kosovë është pajtuar me atë përpjekje. Unë mendoj që ka qenë një përpjekje që cilët janë tërhjekur dhe mendoj që nuk ka dashtë të ndodhur, se është dashtë me ndohet me kohë. Së kur tishtë me kohë, une edhe gjithë kush dhe nga kuptante,
Po pse pas kohë dhe pse me tendencë pak sa të fshehta. Do të thotë, ne duhet të jemi transparent me vendimet tona, duhet të jemi transparent në çdo vendim që e marrëm dhe ta mosim mirë. Mos bëjmë hapa që na dëmtojnë në esjen tonë në integrimin euroatlantik. Si e vlerësoni procesin negociator të Kosovës me Serbinë, sidomos në këtë fazë kur Kosova po fillon një fazë të ri të dialogut dhe në kuadër të strategjisë së Ballkanit Perëndimor përmendet një marrëveshje finale për normalizim të plotë marrëdhënie mes këtyre dy shteteve. Edhe bisedimet me Polën Serbe në Bruksel, edhe demarkacioni, edhe kjo përpjekja fundit, për të gjitha çështjet, ne është dashtë kemi një konsensus nacional. Dhe unë mendoj që ata që kanë bërë këto gjëra në kryen e veti, duke menduar se ka fuqi për të bërë çka ti tepet, ja ka sjell ose ja kanë sjell këto dëmë të mëdha Kosovës. Bisedimet politike mes Kosovës dhe Beogradit. Asa dashtë të pranën Kosova, në fakt, as nuk ka dashtë të pranën Brukseli. Pse? Edhe Kosova, edhe Brukseli. Edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe Rusia, edhe Serbia. Kanë qenë pjesë e negociatave që janë zhvilluar në Vjenë, në mbikëqyrjen e presidentit Ahtisaari për gati 2 vjet. Të gjithë kanë qenë pjesë atyre bisedimeve. Dhe dokumenti Ahtisaarit nuk ka qenë vullneti jonë. Dokumenti Ahtisaarit është një kompromis të madhë që e ka bërë politika Kosovës për të vënë Kosovë shtetë e pavarur së vranë demokratikë. Dhe në ato bisedime kanë qenë prezent tonë. Gjitha polet dhe bisedimet politike nuk është dashtë të hapen me Beogradit, edhe për një arsye tjetër. Beogradit pat kundërshtuar edhe pat ankuar në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë për pavarësinë e Kosovës. Gjykata i dha përgjegjen në korrekt vitit 2010, duke thënë se shpolla e pavarësisë Kosovës nuk bie ndesh me ligjin ndërkombëtar. Një. Pas kësaj, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara e patë nxjerrë një rezolut, edhe pse ato rezoluta nuk janë kushtetisë obligative, por megjithatë për Kosovën është bërë obligative, dhe ka qenë kërkesa që të zhvillohen bisedime teknike mes Kosovës Serbisë. Dhe këtu unë mendoj që bisedime teknike është dashtë bëhen në Kosovë dhe Serbisë, jo bisedime politike, dhe për bisedime politike nuk është ndërtu një konsenzus nacional në Kosovë, dhe është dashtë jetë, se për çështje nacionale duhet këtë konsenzus. Dhe, po thamë, që unë nuk besoj që do të përfundojnë këto bisedime, nëse Bashkimi Evropian dhe bashkësia ndërkombëtare nuk e shton presionin atë ku duhet. Dhe presioni duhet shtohet në Beograd dhe jo mbi Kosovën. Kështu që këto marrëveshje janë bërë, ata njerëz që kanë bërë duhet ta marrin në përgjegjësi, janë të dëmshme, mandej marrëveshja kryesore siç është asociacioni së bashkësia komunave serbe me shumicë serbe në Kosovë, kushtetuta gjykata kushtetuese kanë konstatuar se në 23 nene është shkel kushtetuta dhe realisht dhe duhet të përgjigjen se përgjegjësia më e madhe është kësaj marrëveshje e cila ka shkel në 23 vene kushtetuta se sa dërheqet e dy presidentëve
për shkeljet që ja kanë bërë në të kaluarën në kësaj kushtetute. Të kthehemi edhe njëherë tek çështja e njohjeve, përmendet që Kosova është njohur nga një numër jo i vogël i shteteve, mirë po viteve të fundit kemi parë ngjecje në këtë proces. A mendoni që përveç që lobimit dhe fushatës e egër të Serbisë që Kosova të mos ketë njohje, ka të bëjë edhe me dështimin e diplomacisë kosovare? Nuk është problemi krejt i Kosovës dhe ndoshta i këti pafësi soj për të lëbuar, në një është me dojë që vetë rusë që është rëndosë në këshinin e sigurimit për të njohur pavarësia e Kosovës. Në dë, me dojë që janë me një përgjësi ko gjatë madhe edhe bashkimi evropian, njëtë veçan 5 vendet që nuk e ka njohur Kosovën, dhe mos njohja Kosovës nga të 5 vendet, realisht është ka i kryon pëngesa edhe për liberalizimin e vizave, dhe jo vetëm edhe për të tjerat, dhe që kjo është dhe... Ndoshta, bashkimi evropian në ka hindë hak, për faktin se nuk ka bo presion, nuk ka kryua konsenzusin e duhur mes shteteve të bashkimit evropian për të njohur Kosovën, se është sponisë se një Kosovën, është Slovakia që të një Kosovën, është Rumania, pastaj Greqia dhe Qipre. Do të janë 5 vane antarët e bashkimit evropian që kanë qenë, si të bashkimit evropian ka qenë një nga përgjecit kryesor për zhvillimit për e bisedimit në vjetë. Dhe ekspertët e bashkimit evropian edhe që e bashkuar të Amerikës, edhe të Rusis, ka ndiku që dokumenti i presidenta atisori, mitë bozën cilët është polë Kosova shtetë e pavarë dhe sovranë, ka qenë kontributit tyre. Na kem pranua si kompromis, nuk e ditur si Kosova për shpolët e pavarë dhe se Kosova për një ndërkomtarisht.